Eksperti austriak Guten Fellinger, duke folur mbi lidhjet e ngushta dhe raportet e Serbisë me Rusinë, pati disa kritika të forta për qasjen e Bashkimit Evropian ndaj kësaj gjëje. Teksa dhe theksoi se Kosova po ndëshkohet padrejtisht, ndërsa Serbia jo, për lidhjet e saj me shtetin rus. Serbia ka zgjedhur Rusin, armikun ton, në luftën më të rëndësishme që nga Vietnami. Serbia blen armë ruse, ka një MTL me Rusin. Nënshkruan marrëveshje për arsimin dhe më keq për sigurinë me Rusin, si dhe ka një bazë ushtarake ruse në Nish, me ndërlidhje ushtarake ruse brenda ministrit serb të mbrojtjes. Pra sa më afër mund të jetë Serbia me Rusin dhe sa më larg BE-s apo NATO-s mund të jetë Serbia. Është e qartë se BE-a nuk do ta ngrihë statusin e Serbisë për kandidat në Union dhe nuk do ta izolojë atë plotësisht, kurse ndaj Kosovës vendosin masa dhe sanksione të propozuara nga krye diplomati Borrell dhe emisari Slovak Miroslav Lajçak, të dy socialistë që në ndërgjegje ende mbajnë dështimin e tyre për të ruajtur paqen në vitin 99. Mateja i kërkoi nga SBA dhe ambasadori amerikan në Beograd që të lënë anash politikën qetësuese ndaj Vučićit, si dhe të vendosin në disa shtete të Ballkanit avion, skuadra luftarake dhe tanke. NATO të vendos dy skuadrione ushtarak në bazën ajrore të Kuçovës, të dërgoi një divizion tankesh në Maqedoninë e Veriut, kurse në Malin e Zi të stacionoi 20 helikoptera Apache dhe disa batalione amfib të marinësave të SBA-s. Serbia kupton më mirë shpalosjen e fuqisë se sa të folurit e qetë, deklaroi Fellinger duke potencuar. Nëse Serbia sulmon dhe për këtë Aleksandar Vučić po pret momentin e dur, siç deklaroi javën e shkuar, amerikanët duhet dhe do të luftojnë sërish për paqen.